është fundjava e parë e pranverës dhe pavarësisht faktit se moti ka qenë i vrenjtur dhe me shi, përsëri në bregun e detit janë shënuar një numër i konsiderueshëm frekuentuesisht të natyrës. Madje përgjatë tij gjendeshin jo vetëm dursak, por edhe shumë të tjerë të mbërritur enkas nga rrethet e tjera. Natyrë e bukur, panorama e mrekullueshme, ajri i detit dhe qetësia janë faktorët të cilët e kanë shndërruar plazhin tradicional të Durrësit në një shëtitore që frekuentohet në çdo stin të vitit. Kemi harë që nga përmeti, për vetëm për të bregdet. Një ardhur nga qyteti Luleve, përmeti. Dhe përmeti qyteti Luleve, po. Edhe këtu ndjekim në njësi det, bëjmë gjirom, kur jemi pushim, se unë njëherë në tradit shkojnë në punë, dalë para dite. Herën tjetër dalë mbas dite, njëherë para dite, një mbas dite, me gjiruar, se e kam me diabet këte. Në ditën e parë të pranverës jeni veshur edhe me jeshile, simboli gjelbërimit apo jo? Po patjetër, duhet gjelbërimi veshja mbas stinëve. Kështu si u duket Durrësi? Shumë mirë. Shumë mirë. Qetësi, klimë mirë. Shumë mirë. Njerëz të qetë, Durrësakët në punën e tyre, më thënë, Durrësi i qetë, më thënë. Jemi vend i qetë. E kemi pasim, më thënë, dëshirë Durrësi që kemi qenë pranë atij. Në Durrës, Durrës erdhëm. Durrësi, jo, shumë i bukur, duhet më pak pastërti, me gjitha ato unë jam kënaqër. Vit pas viti në të shtohet numri i kalimtarve, kjo edhe për faktin se është i vetmi territor brenda vijës së verë të Durrësit, ku qytetari mund të ecë lirshëm dhe i shpenguar.